Pikte, qitek ne ka toka, baba. Ajde, gledi, zajde. Qa peshko që e? Kësta? Logo, sta dhe, ja? Po pse është një pak i gjera? Po kape, kape që latë në pia, jo e ashtu që shkona, ashtu. Ashtu, mërteja tani, papri, mërteja, mërteja fort, a, bravo. A, nuk e një gjera. Se o që të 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 të